Sonte na thove shumë shumë të mira dhe na treguve shumë edukatë, si m'u sill me familje, gjitha. Sa i praktikon ti këtu? Këtu që na thove neve. Kanë thënë këtë një herë moti, ka qenë të kalumen, kanë thënë thuj atë çka bën atë çka e thot hoxha, mos e bën atë çka e bën hoxha. Mo kjo ka qenë kjo ka qenë fjalë e njerëzve të ndytë dhe ka qenë atyne komunistave që i kanë pas hoxhën me një sy tjetër. Unë e shpjegova që hoxha është veç hoxhë dhe profesion. Dhe është po. udhëheqës i qatij venit, i qatij xhematit vet. Unë mundohna që të jem në familje ashtu qysh foli sot. Dhe mundohna t'i mësoj dhe të tjerët kështu, mirëpo Zoti e din ma mirë dhe ata që i kanë familje din ma mirë. Po besoj që ata që i kin familje din ma mirë dhe unë sonte i kom gjetë dy familjarë të. Jam mundu me gjetë krejt shtresat, domethonë, ma të vjetrin dhe ma të riun. Sonte e kam një kushëri tonin, është 104 vjeçar, është baca Esat që e ftu me duartrokitje. Hajde baca Esat, me shuplaka mundësisht, edhe është një pyetje e nisi. Hajde. Hajde kadal kadale. Që kjo është baca Esat? Baca Esat, a mujte? Që mirë, pa, që Mirë se erdhe, që si je ti? A po mundesh? Po, elhamdulillah. Rahat mirë? Krejt mirë. Me shnet mirë, shyqyr? Po, elhamdulillah. Me po po she? Po. E, shumë mirë. Që pak më që se më bëjmë po. Po, Ramazan po, pas ke pos? Po, Agjëru shumë ke? Po, Që sa vjet po në Ramazan? Që 87 vjet. Që 87 vjet? Po që ti. Bravo. Bravo. Behari pak më herët na na kallzoi qysh m'u sill me familje, na na mësoi qysh qysh po, m'u sill me prindër. Një këtë po i kallzoi një këtë se. Po. Po, po. Kallzon kallzona pak për për Mulla Beharin, qysh është me familje ti se ti e ke njoh pi kur u kon i vogël. Mulla Behari po me po ka të qysh e janë kon hoxhallar. Baba i tij, Mulla Shehu ko baba i tij, Fadili Hoxh. Tana ky u kon kur shkoj shumë me falë në xhami, u kon i ma i ri. Ma i ri. Ai dho ma i ma shumë po. Po, po pa, ma i qelën u kon. Ma i qelën, po. Po, e u shë garë shumë me ta, lu shumë me ta. Kallzona drejt, cili u kon ma, ma hoxhë i mirë, a ky apo baba i tij? Vallahi edhe baba i tij u kon hoxhë i mirë. Vallahi edhe ky, edhe ky është hoxhë i mirë. Vallahi po. Ha? Vallahi po, veç baba i tij u kon Tak kum pa kum hoxhë tak tak. Po. Këta përndryshe, përndryshe ju mulla Behar përveç që jeni fetar, si familje jeni konë edhe shumë atdhetar, shumë kombëtar. Shihesh edhe kështu si hoxhë. Ne si familje Mjekiqi po. krenohemi ma s'pari me bacën Esat që kena ma të vjetrin, i ka 103 vjet. Mm -hmm. Dhe është interesant që është enciklopedi man men krejt ngjarjet e mahershme, mm -hmm. çka ka ndodhur dhe Ky nuk më man men veç mu që jam fëmijë, po e man men babën tem fëmijë edhe babgjyshin tem. Domethënë, sa lufta i ke zonë baca Esat? Katra. Katër lufta, bravo. Edhe baca Esat na tregojke shumë herë historinë kur Azem Bejta ka qenë në familjet tona, ka hangër bukë, ka nejt te na, ka qenë i strehun, Shaban Polluzha gjithashtu ka qenë te na dhe familja jonë Mjekiqi ka disa elemente të interesanta, për arsye se edhe fenë edhe kombin, edhe traditën shqiptare e majmë të njëjtën anë ku paralel paralel ku te na si familje ka pas edhe kaçak që kanë qenë prej familje tona e këto na i ka tregu baca Esat shumë herët mm. dhe këto janë dëshmi gjalla, fakte gjalla që ne si shqiptar dhe luftë si si mjekes dhe shqiptar të vërtet dhe lufta e fundit jep me reflekton shumë mirë se kemi dy katune jemi edhe Grabovci edhe Shipitulla mm. dhe dy katunet kanë qenë me ka një ushtri që kanë qenë prej ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe dyjat kanë pas ka një komandant Edhe Grabovci ka pas komandantin e vet dhe Shipitulla komandantin e vet, është lufta e fundit. Mirëpo, baca Esat na tregojke shumë mirë që ka qenë, a pi tregon këtina qysh ka qenë Shaban Polluzha e Azem Bejta te na. Azem Bejta e Shaban Polluzha. Kanë konën te na, kanë hongër bukë, lutë dhe në sela, kush e rejoni, ata u kon me ta, lufta. Me ta u kon, edhe Ky Mehmet Gradica u ko çik dhe tana u bon bashkë. U bashkë, po. Bashkë u bon edhe kanë luftu në Çiçavicë. Tana hajshin sërt ama me krah Azem Bejta kur jena shku ushtarë. Ata që po del herë ka, herë ka. Po, po shokët i kanë luftu Azemit, po pa Azemi e ka udhëheq. Edhe lufta që u bo në Podujevë, Kur janë shku me na çu për Serbi. Mhm. Bajraktari i Llahusë u hi në Majac edhe anena ka tubu gjin. Kur në shkuar në Podujevë, ka thonë Shaban Polluzhës, ky bajraktari i Llaushës, pse tha me shku me i lon ishnat nëpër Vojvodine edhe nëpër Serbi, ty ku me u kthy në vend tonë. Edhe janë kthye prapë. Kur janë kthye janë hi në oda tona e të Shipitullës e krejt. Po Shipitullën o vetën erdhën edhe Shipitullët u na. Janë ko malet e mdhaja e në të bukë kena ha bukë dy mulli e sa kanë mujtë me blue. Fukares, gjo, krejt e gjallë, krejt që i kena asi në të maltonin. Sa kena mujtë me dhonë bukën me çu, dy mulli me blue, musafir kena prit, tona kena bo, a dhe mbetën nona jeme ka pas dajë. Dajë, nëna jote a Po, të të më holës, do po. kushiri. Po, do. Po. Bravo. Bravo, mos ta mos ta munoj ma shumë bacën e sa ta vetmi pak edhe nipin tan e nisin. E ne çka çka ke mësu prej prej hoxhës? Prej dajës tan.